25 vjeçari qëllohet për vdekje me breqëri automatiku në Shkodër nga fqinjeti autori krimit deklaron në polici se kishte konflikte me të riun. Forca speciale rrethojnë zonën e Niklës në Kruz për operacion anti-kanabis bulojnë parcela me në narkotike disa shëqëruar. Ylzin Basha deklaron se nuk do të lejoj përçarjen e partisë demokratike, rivalet e ti në garë për kryetare bëjnë fajtor për dështimi në zgjedhje. Kosova siguron 1.2 milion doza fal kontratas me kompaninë Pfizer, qeveria vendos lehtësimin e masave nga e hëna hiqen maskat në ambientet publike. Sot në mbrëmje finalja e madhe UEFA Champions League mes Manchester City dhe Chelsea, super sfida ekskluzivisht në ekranin e Vizion Plus dhe paketës Stream. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qëndror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Një 25 vjeçar është vrarë me breqëri kalashnikovi në një fshat të Shkodrës nga fqinjë i ti. Emiliano Ndou është qelluar teksa ishte duke u dhëtuar me motor pak minuta pas mesnate. Autori pas arrestimit ka rëfyrë në polici se kishte kryer krimin pas konflikteve që kishte pasur me të riun. Një tjetër vrasje ka tronditur Shkodrën. Në orët e para të së shtunës, në fshatin Bardha, 25 vjeçari Emiliano Ndou është vrarë me një breqëri kalashnikovi nga fqinjë i tij, 47 vjeçari Mark Kodra. Vetëm pak minuta pas ngjarjes, policia ka bërë të mundur arrestimin e Kodrës. Gjatë marrjes në pyetje, autori ka pranuar se ka kryer ai vrasjen, duke thënë se ka hapur zjarr ndaj të riut në momentin që e ka parë të kaloj pranë banesës së tij. Edhe pse fillimisht u aludua disa motive për ngjarjen, ishte bashkëshorti i autorit, Bukuroshe Kodra, që tregoi për përplasjen mes autorit dhe viktimës. Konflikt ka në konflikt medial ko zon. Pse ai konflikt medial? Konflikti i erdhi medial ne ko e çbra me batare ko thon një sekond. Kalukaj. E ko thon mo vash i ditë jo për porën. Mramë ko zon te lokal aty ko thon çapota atnat. I ka thënë e natë ka marru, dhe hiri për mu s'ka marru, i ka thënë që tina në gumat makinë, motorë, aj. Edhe i ka ro, e ka sho, i ka ro, i ka në shpi. Dhe thar ishte mi fjallë, ishte më bani, po u më dhe punër me tuna, për ni. Kjo e dhe dori i ka përsi dhe idealë kë i shirit, mu e ka u këthyve, mori mori automatikër i ra. A i ka dalë, për jeti e ka orë, ku ka përsi dhe idealë, në ka orë dhe narito. Ka nalë shpeci në batorët, nuk ka ullas me full zon, i ka dalë burri përri të me automatik, ka dalë i kam nalë armën, për mësë mira, aja largu i kora ati. Bashkëshorti autorit në ngjarjes deklaron se dashmë fëmijet e saj janë gujuar, për shkak të frikës së akmarjes. Forcat e ndërhyrjes së shpejt kanë rrethuar zonën e Niklës në Kruj në një super operacion për azgjësimin e parcelave me kanabis. 10 parcela me bim narkotike janë zbuluar nga monitorimi sipërfaqes nga ajri nëpërmjet dronëve të Guardia di Financës. Një super operacion antidroge është finalizuar në zonën e Niklës në Kruj pas sinjalizimit nga Guardia di Financa për parcelat me kanabis. Qindra efektiv, ku bënin pjesë edhe forcat e ndërhyrjes së shpejt, kanë zbarkuar në Nikël, një fshat që prej vitesh njihet për prodhimin e kanabisit dhe krimet e tjera. Në operacion gjithashtu kanë marrë pjesë edhe drejtuesit më të lartë të policisë, si Ardi Veliu, Tonin Vocaj dhe Gjovalin Loka. Pamjet e siguruara nga Vizion Plus tregojnë ndjegjen e një sasie kanabisi nga forcat e policisë. Policia ka zbuluar edhe shtëpinë e hashashit, që tashmë përdoret masivisht nga kultivuesit e drogës. Mësohet se deri tani janë 10 persona të shoqëruar nga forcat e policisë. Efektivet kanë zbuluar 10 sera të mbjedha me kanabis, që janë kamufluar si të mbjedha me perime. Zbulimi i tyre është bërë fal monitorimit të Guardia di Financa nga ajri, dronet e policisë dhe informacionet e shish. Një shpërtim tritori u regjistruar në orët e natës në lushnjë lënda plasës se si pas policisë u vendos në derën e një apartamenti në Lajme nga Furmuqo, nga shpërtimi pati vetëm dëme materiale duke u dëmtuar vetëm dera e banesës që është në pronësi të besnik qokut. Grupi hetimor në drejtimin e prokuroris lushnjë po vion punën për zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin dhe kapjen e autorve.
Ulsin Basha deklaroi gjatë takimit me demokratët e Matit dhe Pulqizës se nuk do të lejojë përçarjen e partisë. Lideri I opozitës përsëriti se zgjedhjet e 25 prillit ishin një masakër elektorale dirigjuar nga Edi Rama. Demokratëve të Matit dhe Pulqizës Ulsin Basha u kërkoi votën e rikonfirmimit në krye të Partisë Demokratike. Si arsye pse duhet të mbështesin kandidaturën e tij në zgjedhjet e 13 qershorit, kryedemokrati veçoi vazhdimin e betejës për rrëzimin e Edi Ramas. Beteja ishte dizenjuar për të shkatruar jo thjesht vullnetin shqiptarëve, por shpirtin e Partisë Demokratike. Le të jemi të qartë që kjo garë e ka dhe një dizavantazh. Dizavantazhi është që pas kësaj qendrese të gjatë, dorëzimi përballë atyre që e konsiderojnë 25 prillin fitore të Ramës dhe jo një masakër zgjedhore, mund të japë shkak një përçarje të re në gjirin tonë. Dhe këtë ne nuk mund ta lejojmë. Nga të tjetë, me gjithë masakrën elektorale të 25 prillit, kërkon që të mos dorëzohen para pushtetit të drogës dhe krimit. Pavarësisht gjithë asaj që ka ndodhur, shkrirjes shtetit me partinë, siç e thotë dhe raporti para prak jo sobe odirit, rolit krimit organizuar, që dy fishoj numën e kriminelve në parlament, ku u hoqë një tomë, erdhen tre toma, u hoqë një aqif, erdhen dy aqifa, e kështu me radhë, ku mbetën 3 pandehurit e dosjes 339, të cilët mbajnë peng negociatat e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian e kështu me radhë. Pavarësisht për gjithë kësaj, ne sollëm një arritje të madhe për demokracinë dhe për shqiptarët. Ne dolëm nga kjo betejë dhe u konfirmuam si forca e vetme morale në vend. Pasi u kërkoi ndihmë kryetarit të premtimit Lulzim Bashës ishte për sakrificë deri në frym të fundit për të sjellë ndryshimin e kërkuar nga demokratët dhe gjithë shqiptarët. Ndërkohë edhe kandidatët e tjerë që synojnë postin e kryetarit Partisë Demokratike kanë vijuar fushatën, Patbart Kadili ka kërkuar në Korçë mbështetje nga antarësia për të larguar Lulzim Bashën, ndërsa Gron Shehaj është ndalur në Durrës ku ka fajsuar kryetarin aktual për dështimin në zgjedhje. Në Korçë kandidati për kryetar të Partisë Demokratike Fatbart Kadilli kërkoi votën demokratëve pasi u tha atyre që është koha që Lulzim Basha të largohet pas humbjeve të një pasnjëshme të zgjedhjeve. Motoja ime është e thjeshtë. Antari partisë, bëu kryetar I vetes tënde. Mos prit të bësh karrierë nga kryetari në Tiranë, bëj karrierën vet, merr vet përgjegjësi, drejto vet partinë, je ti që ai që bën ndryshimin. Zgjidhi vet kandidatët për deputet, zgjidhi vet kandidatët për bashkinë, zgjidhi vet kryetar të detyrës. Jo ti caktoj dikush nga Tirana. Kjo I duhet partisë për ta kthyer një parti siç e kam thënë shpesh, një parti më e madhe se kryetari, një parti më e madhe se vetvetja, një parti që frymëzon, një parti që është e vërtetë dhe një parti që ka kauza programatike. Me akuzën se garash e pabarabartë dhe se kryedemokrati Lulzim Basha e ka të gjitha mjetet për të imponuar, Kadilli tha demokratëve të Korçës se e përsia e tij ndaj kryedemokratit është morale, vullneti për të ngritur PD-n dhe forcuar çdo antar të saj. Pretendenti tjetër për postin e kryetarit të demokratëve, Agron Sheje, në krah të kandidatit të zgjedhur për deputet Ferdinand Xhaferaj, tha se me në krye Lulzim Bashën në çdo zgjedhje do të njohin vetëm humbje. Sipas Sheje, rruga e vetme që PD të fitojë është të ndryshojë kryetarin e saj. Fatkeqësisht dështoj, por si dhe qoftë nuk ka ndërmend tërshekarin. E ka trajtuar partin si e ka parë të arsyeshme, por nuk do të marrë përgjegjësitë për rezultatin që ka sjellë ato vendime. Se Partia Demokratike nuk e ndryshon dot në rezultatin. Edhe është e kotë që ne ti mbajmë shpesë të ndryshimi mundshëm I rezultatit. Fatkeqësisht. Ne duhet të shohim të vërtetën në sy dhe të mos gënjejmë veten. Një nga arsyet që ne humbëm është se shqiptarët nuk besuan ose nuk kanë besuar mjaftueshëm që ne jemi ndryshe. Nuk na besuan që ne dhe aleatët tanë do qeverisim më mirë se Edi Rama. Ne duhet të shohim në sy të vërtetën se shqiptarët nuk e besojnë më leadershipin e Partisë Demokratike. Ne kryetarin që kemi humbjen e kemi në xhep. Nëse doni që të fitojmë, duhet të ndryshojmë. Sidomos dëshmërin në planin e tij për 4 pikash për të ringritur Partinë Demokratike, Sheja I përmendi transparencën e të gjitha financimeve që ajo përfiton. Vijon të ullet numri personave të infektuar me COVID-19, si pas Ministrisë së Shëndetësisë gjatorve të fundit janë shënuar 12 raste të reja, ndërkohë janë kryer 3255 testime në të gjithë vendin. Nga ana tjetër, si pasojë e koronavirusit, ka humbur jetën një 89-vjeçare nga Saranda. Aktualisht në spitalet COVID po trajtohen 41 pacient, nga të cilët 6 në terapi intensive.
Turistët bielorus dhe ukrainas kanë zgjedhur Bregdetin e Vlorës për të pushuar, ata janë shprehur të kënaqur me kushtet dhe thonë se do të kthehen sërish në Shqipëri. Vlora, ashtu si çdo vit, mbetet një ndër destinacionet më të frekuentuara gjatë verës, si nga turistët vendas, por edhe nga të huajt. Plazhet në zonën e ujit të ftohtë duket se janë ndër më të preferuarit për vizitorët bielorus dhe ukrainas. Vinë nga Ukraina janë për herë të parë këtu, çdo gjë është një mrekulli, që nga deti natyra, por edhe njerëzit janë shumë të sjellshëm. Këtu po kaloj shumë mirë, një eksperiencë e paharrueshme. Nuk kemi frikë nga Covidi, pastaj Shqipëria është e vaksinuar. Vim nga Bielorusia, jemi për herë të parë. Kemi ardhur me familjen edhe me fëmijët të cilët po kënaqen. Çdo gjë është super, do të vim përsëri vitin tjetër. Ndërsa përpushuesit vendas mbeten problem plazhet publike. Rregulli dhe pastërtia lënë shumë për të dëshiruar. Përpunimi dhe mirëmbajtja është jo në larsin e dur, ka shumë pjesë publike që janë dhe nuk të lejojnë sepse janë uzurpuar. Me vaksinimin e operatorëve turistik duket se pushuesit kanë më shumë siguri në Shqipëri. A ndëruar jetë në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtunë e besnik Këbojaku, punojnë si fabrikës o tullave në Shijak, e cila o përfshin nga flakët, 57 vjeçari u dërgua me njërë në spitalin frances në qësu të, pas i kishtë bësuar djegje të shkallës të tret, por nuk arriti të bjeton dhe të plakve të mara. Policia ka bënë pranga për gjesin teknik të fabrikës, flakët nisën fillimisht në magazinë, ku ndodheshin lëndët djegse të pjekjes të tullave, e më pas u përhapën me shpejtësi në të gjitha ambientet. Kosova ka arritur më në fund të firmos kontratën me kompaninë Pfizer, nga cila do të përfitoj 1.2 milion vaksina. Tërko autoritetet shëndetësore në Prishtinë kanë marrë vendimin që duke filluar nga e hëna të iqen maskat në ambientet publike. Pas kritikave të shumta për mungesën e vaksinave kundër koronavirusit, qeveria e Kosovës arriti marrëveshjen me kompaninë Pfizer, falës së cilës do të siguroj rreth 1.2 milion doza. Kjo është kontrata e parë që Kosova ka arritur të nënshkruaj me kompanitë farmaceutike për sigurimin e vaksinave kundër koronavirusit, pasi deri më tani, qytetarët janë vaksinuar me dozat e dhuruara nga programi COVAX dhe Bashkimi Europian. Ministri Shëndetësisë Arben Vitia, pas mbledhjes së qeverisë për lehtësimin e masave anti-Covid, tha se deri në fund të vitit do të vaksinohet 60% e popullatës. Kemi finalizuar edhe marrëveshjen dhe kemi me kompaninë Pfizer për sigurimin e dozave shtesë të vaksinave. Kjo do të jap mundësinë që të bëjmë atë që kemi premtuar nga fillimi, që deri në fund të vitit 60% e popullatës që duhet ta marrin vaksinën do të vaksinohen. Po punohet paralelisht edhe në shumë objektiva tjera me qëllim që trajtimi i pandemisë të bëhet nga aspekte të ndryshme dhe gjithëpërfshirëse, duke rikthyer në funksion edhe shërbime tjera shëndetësore për qytetarët tanë. Nga kjo e hënë, në Kosovë do të hiqet ora policore, ndërsa restorantet do të punojnë deri në orën 23, po ashtu do të lejohet lëvizja pa maska për qytetarët në ambiente të jashtme. Ndërkohë edhe qeveria malazeze ka vendosur të lehtësoj kufizimet për qytetarët, restorantet dhe kafenet do të punojnë një orë më shumë, pasi do të lejohen deri në orën 23. Gjithashtu do të lejohen tubimet e hapura private dhe publike me praninë deri në 50 persona, megjithatë duhet të respektohen masat e sigurisë siç është distancimi fizik. Ne do të lidhemi drejt për së drejti në studion e sportit në platformën Tring, aty ku pas pak pritet nis një emision special dedikuar finales madhe të Champions League. Në studio të ndodhet ish kapiteni kombëtarit shqiptar Lorik Cana. Lorik, përshëndetje. Përshëndetje, Prandera. Sot luhet finalja e edicionit të 66 të UEFA Champions League. Pyetja që bëhet para finales është, a janë Manchester City dhe Chelsea dy skuadrat që e kanë merituar të jenë në finale dhe të diskutojnë trofeun? O, zakonisht, kur arrit në finale, si dhe mos në finale të këti kompeticioni, si o Champions, asgjë nuk është e rastishme. Të dy skuadrat kanë pasur një ecuri shumë të mirë, si dhe mos në kampionat respektiv, si Manchester City që është kampion, duke eliminuar dhe rrugës kundërshtar të ndryshëm, por letë të themi që është një skuadrë e cila ka qene pritur
që në 3-4 vitet e fundit për të arë në final që është Manchester City, dhe le të themi skuadra pak outsidere që është Chelsea, për gjithashtu ka treguar një nivel jashtëzakonisht të mirë duke eliminuar dhe skuadra si Real i rrugës, dhe absolutisht besoj që do shohim një ndeshje shumë spektakolare dhe një ndeshje dinjitoze për një finale të Champions League-s. Manchester City, si dominuesi kampionatit anglez në këtë edicion, duket favorit, mirë po dhe Chelsea e ka mundur në 2 ndeshjet e fundit. Kush është favorit sipas jush? Duke i parë paka shumë edhe forcat në prezencë dhe le të themi eksperiencën, trenerin në kry, mendoj që ka një le të themi një avantazh të vogël për Cityn. Duke i parë një herë edhe cilësisë të skuadrës, një skuadër e cila le të themi ka arritur deri pjekurinë, jo vetëm tani, ka arritur pjekurinë para 2-3 vite. Nuk ka pas mundësinë me quq këtë preçmëri deri në fund. Këtë vit të gjithë e presin Manchester Cityn me Guardiolën në kokë, është përfircuar në atë pjesën le të themi të dop të skuadrës që ishte pjesa e mbrojtse. Gjithsesi këta duhet ta dëshmojnë. Është favorit e Manchester City, por Chelsea ka treguar që me trenerin Tuchel, i cili vjen nga një disfat vitin e kaluar në finale me Parisin, do don që ta heqë këtë hidhërim dhe ta shëndron pas një viti në një sukses që do ishte i dyti për Chelsea-n. Dhe në rast të Manchester City do ishte hera parë që City fiton këtë trofe. Loriki, përmend edhe pak më parë trenerët. A është kjo një finale që varet edhe nga mënyra se si do cilën trenerët respektiv? Cilat janë pikat më të forta të secilës skuadër edhe të trajnerëve? O, trenerët, në krah kemi një trener i cili e ka fituar këtë kompeticion, e ka fituar me një skuadër e cila ka le të themi kalon shenjë në këto 20 vitet e fundit që ishte Barcelona dhe Barcelona e Guardiolës. Patjetër që në realitetet e tjera nuk e ka gjetë të njëjtin sukses, pavarësisht mundësia të mëdha që ka pasur Manchester City për të fituar kampionatin anglez nuk është lehtë, për të fituar Champions League-n është edhe akoma më vështirë, kështu që këtë gjë duhet ta dëshmojnë dhe besoj ka ardhur koha e Guardiolës që të fitojë një trofe tjetër me një skuadër tjetër. Vitin e kaluar, Tuchel bëri histori me Paris Saint-Germain duke e quar në finale. Këtë vit ka mundësi pastaj që ta le të themi nga një outsider i papritur për të fituar këtë trofe që ta fiton me Chelsea. Kështu që do jetë shumë e hapur, avant treneri besoj i cili do jetë i aftë të qetëson skuadrën dhe thjesht ja merr më të mirën duke i hequr emocionet, sepse mos harrojmë që ka shumë kohë që skuadrat luajnë pa tifoza. Janë rikthyer pak në Angli, po ky variant i tifozave brenda stadium mund të jetë një faktor shumë interesant për ta menaxhuar si duhet. Unë do falenderoj shumë për këtë lidhje direkte, ju uroj sukses në mbrëmjen e sotme dhe le të fitojmë më mirë. Mirupafshim, faleminderit pranë. Faleminderit. Kjo ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vision Plus. Do të bashkë do të takohemi në edicionin e fundit informativ. Ndërkohë mos harroni, mos largoni nga Vision Plus edhe nga platforma Tring nëse doni të përjetoni live emocionet e ndeshjes më të rëndësishme të vitit, UEFA Champions League finales së saj. Mirupafshim.